Përshëndetje telespektator të nderuar, nuk po e di kur e shikoni apo të gjoni emisionin tim, ditën apo natën, më mirë të ju them përshëndetje. Kisha dashur që sot të më të gjoni me shumë kujdes, sepse këtu afër meje kam një VIP, për ndryshe VIP, që është shumë i talentuar dhe ka bërë shumë hite të cilat ende shumë dëgjohen. Tash është rritur dhe s'po di si ti i them, Floriani i vogël apo Floriani i madh, më mirë të i them vetëm Floriani. Florian, mirë se erdhe. Florian, më falë që u vënova, po kish pas shumë trafik. Balma, me këta arsye. Oke, okay, be Florian, kështu, u dhe snita do muhabete që kishin nis me lip nuse për ty. Qka ke me thonë? Për një pëm tret mu fati. Aha, po shumë mirë Florian, vjen mirë që ki fillu procedurën për më mardu, po që shtu duk nusja? Te para mirë. Po super, amanita që më të ravet ishte më heshme. Qysh e kishe përshkru tjetër qysh me një fjallë? Sin, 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 sin. E që më thove baldëskën kam e të ndrejt, qka u baje pun? Me veti unë qëlimin e kam. Do me thoni na të u bo bëgjenak, apo? I shumë shpejt, këtë se menova. Po super, nëjse të kalojna në pytje tjera tash. Bukën të shpia, kush të man? Në na ime. A, po mirë, a Florian, jam të plas dobe se ty jam të të bëj intervist. Let na kanë zili, lejle gjelëzojnë, letë në halakmojnë. Po mirë, a pebojnë anë i qekin? Bënë ti për veti. Okej, okay, pebaj, e qka të shkryjnë a i sen? Uje, veç një fjallë për mu. Okej, okay, a kështu, mas emisionit, a shkryjnë a hajnë hamburgera? Nuk po na bojnë mirë dyve. Mire kje, se dhe unë kafën e pime asit të rejve, atë ceft, që shëtë kje sajna? Kështu nuk ka hije. Ani shuj, mas më ka rritë tash, a të taknoj një kajnë? A i zërit, nuk mund të përshkruan. I mira i keq? Nuk e di. Okej, okay, Florian, am kishe knu ndarësëm edhe nësës të kishë lën Adriani. Nashta. Falë që po të vësa ma sa vjet i ki pas kur u kanë hera e parë që e ki rejf vlavin tanë? 2-13 vjetë. Një me kështu, sa herë ki ngu sa qikën e agësis ni, që rrinë një me halë ma poshtë se ti? Qdo arë kënë ka ro roste. Aha, e po, a pe bëjna një foto? Se ju. Florian, pe bëjnë një pytje këshu për fundimtare. Me kanë kishe fletë me një shtratë. Me Lindonin, a Adrianin? Po, asë ku me nune her... Nëjse Florian, falemderit shumë për pjesëmarrjen, ishin krejt këto pytjet që ka pata me t'i bën, telespektator të respektuar dhe të dëgjuar, dëgjohemi në intervistat tjera.